5 viti pezullim, gjykata e posaçme kaloi për gjykim çështjen penale ndaj të pandehurve. Dritan Recepi arrestuar në Ekuador, Gentian Funiçi arrestuar në Spanjë, Geraldo Martini, Aldo Majnishta, Martin Bleta, Corrado Gështenja e Artan Docaj, të akuzuar si grupi strukturuar kriminal për rrëmbimin e Jani Prengës. Ndërsa gjyqi për Altin Hajrin për të njëjtat akuza është pezulluar deri në njoftimin dhe kapjen e tij. Jan Prenga u mor peng më 17 janar të 2020-s në zonën e Kamzës. Ai u dërgua në resortin e Altin Hajrit në Shijak, ku u torturua. Dyshohet se gjatë dhunës Prenga u mbeti në dorë pengmarrësve, të cilët më pas vendosën të zhdukin trupin. Edhe pas kërkimeve në zonën e Shijakut, trupi i tij ende nuk është gjetur. Më herët dy shkallët e gjysorit shpallën Festim Beçdilin, kopshtarin e resortit në Shijak, si fajtor për rrëmbimin dhe zhdukjen e KFM-së së këtij të fundit, duke e dënuar me burgim të përjetshëm.